është vetëm 14 vjeç, por me talente, synime të mëdha. Shumica e moshatarëve të tij kohën pas shkollës e kalojnë duke lozur me shoqëri, por Edonit Xhelili mundohet që të shpenzojë atë kohë që të mësojë më shumë rreth pasionit të tij. Është dizajni grafik, ai cili e tërhesh vëmendjen e Edonitit, i cili dita ditës vetëm që forcohet në këtë fushë. Ai ka thënë se dizajnin grafik e ka nisur para 2 vite dhe që atëherë vazhdimisht sjell gjëra të reja. Me dizajn kam filluar prej moshës 12 vjeçare, që 2 vjet. Që më shishtu më ka pëlqy, njërë këm fillu me bu për vetë një, tane më kam pëlqy, që këm bu, këm fillu me bu për artista shqiptar, edhe ata më kam përpra dhe këm vazhdu. Në shkollës, zakonisht shpizoj kohën e lirë për dizajnë. Edhe pse ende nuk është koha për studime dhe Edoniti e ka mësuar vetë dizajnin, ai mund të krijoj pothuajse çfarëdo figure që dëshiron. Ju mësu vetë, kështu dhe me thonë. Edhe më kanë ndihmu të dizajnera me Autodesk Sketchbook, merë kohë deri 3-4 orë për një punën. Duke filluar nga artistët e njohur e deri tek ngjarjet e rëndësishme, sikurse tërmeti në Shqipëri gjenden në përpunimet e Edonitit. Ai ka thënë se kështu mund të ruaj çdo gjë në kujtesën e tij. Unë kam punuar për rastin e 26 nëntorit që ndodhi tërmetit. Prej provënia, lutemi për Shqipërinë. Këtu është coveri mixtape-i të Redit, Grammy. Këtu është Nilve, ai ka thonë e meritoj një përmendore si dëshmor me kuror, vend kalashit më malon mikrofon do. Edhe pse është fillimi, Edonit Xhelili ka thënë se do të vazhdoj pasionin e tij dhe shpreson që një ditë të bëhet një dizajner grafik shumë i njohur.